You visited every country of the world, or almost every country of the world, and you didn't fly. I'm very curious to know why this choice. E pyes pse ka vendosur që mos të fluturoj dhe pse ka vizituar thuajse gjitha vendet e botës. Yes, I have been to every country in the world now. I did it all in one unbroken journey, and all of it without flying. E kam bërë, kam vizituar gjithë vendin, por pa fluturuar. E kam nisur në 2013 gjithë rrugtim. And the primary objective was to go out and do something which has never been done before. Dhe arsyeja kryesore ishte që të bëja diçka të cilën nuk e kishte bërë askush tjetër në botë dhe unë jam personi i parë i cili e ka bërë këtë lloj rrugtimi në botë. So you are the first one. Yes, I'm the first person in history to reach all countries completely without flying. And I'm currently among one of the most traveled people in history as well. Okay, ai e konfirmon që është personi i parë në botë që ka arritur të udhëtojë në gjitha vendet e botës pa fluturuar, madje futet edhe tek një nga personat që ka udhëtuar më së shumti. Pra, ka arritur disa rezultate. What motivates you the most to travel around the world? Çfarë të motivon më së shumti që të udhëtosh në gjithë botën? Well, there's been a lot of different motivation within this project. In part, it has been to show people the world in a different light. Kam dashur t'ju tregoj njerëzve botën në një këndvështrim ndryshe, për shembull, një nga arsyet.